Në spitalet e Kosovës po trajtohen 268 pacient me COVID-19, prej tyre 166 në klinikat të QKK-s dhe 102 në 7 spitalet e përgjithshme. Në klinikën infektive janë gjithsej 100 raste, prej tyre 61 me oksigenoterapi, 2 raste më të komplikuara në mjekim intensiv të kësaj klinike. Në klinikën e pulmologjisë janë të shtrirë 24 pacient të konfirmuar si COVID-19 pozitiv, që të gjithë me oksigenoterapi. Në njësin intensive të mjekësisë sportive janë të shtrirë 22 pacient të 4 prej tyre të intubuar. Në spitalin e Prizrenit 24 raste të konfirmuara, në Pej 22 raste, në Gjakov 19, në spitalin e Ferizajt 6 raste, në Gjilan 5 raste, në Mitrovicë 6 raste të konfirmuara pozitive, dhe në spitalin e Vushtrisë për momentin nuk ka raste të konfirmuara, thuhet në komunikatën e Qendrës Klinike Universitare të Kosovës. E rritja e numrit të infektuarve me koronavirus në vendin tonë ka shtyer Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik që tu drejtohet sërish qytetarve për të respektuar masat dhe rekomandimet kundër COVID-19. Në Kosovë u konfirmuan edhe 4 rastet e vdekjeve nga virusi korona, duke quar numrin e përgjithshëm në 86. Ndërsa numri i të infektuarve me këtë virus ka rritur në 4.100 raste. Vetëm Brëm u konfirmuan 214 rastet e reja, shifër kjo më e larta që nga shfaqja e pandemis në vendin tonë. 55 rastet e reja u paraqitën në komunën e Ferizajt. Në këtë komunë thonë se po punojnë për funksionalizimin e qendrës rajonale të shëndetit publik në mënyrë që të zgjerohen kapacitetet shëndetësore për trajtimin e koronavirusit. Në fakt, këta 55 rastet të prekurve me COVID-19 të komunës Ferizajt kanë qenë të grumbulluar nga 30-et e kaluara, për faktin se disa nga qytetarët kanë dhënë mostrat për testim 30 më parë dhe tashmë disa nga rezultatet po vanohen nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik dhe mbrëmë janë dhënë të grumbulluar dhe ka rezultuar ky numër për 55 të prekurve me COVID-19 pozitive. Ju e dini tashmë që ka kaluar shifra për më shumë se 10 të hospitalizuar që janë në spitalin e Ferizajt, por kjo nuk na jep siguri se nuk mund të kemi raste të reja dhe pikërisht duke pasur parasysh këtë ecuri, ne kemi vendosur që të kemi këtë bashkëveprim mes këtyre dy institucioneve dhe po ashtu edhe që shumë shpejt ta funksionalizojmë qendrën rajonale të shëndetit publik, ku është një qendër që ka hapësira bukur të mëdha dhe që potencialisht ne mund të shfrytëzojmë në mënyrë që të hospitalizohen raste të reja. Edhe në komunën e Fush Kosovës u regjistruan raste të reja me virusin korona. Në Bram kemi do thotë edhe 12 raste të reja. Gjendja këtyre shëndetësore, si mas informacioneve që kemi nga stafi i qendrës kryesore mjekësisë familjare është i mirë, nuk ka shenja të përkesimit, janë duke u trajtu kryesisht në shtëpitë e tyre. Tani do thotë në komunën Fush Kosovës, aktualisht kemi gjithsej në total kemi 162 raste, që janë prekur nga virusi COVID-19. Të shëruar kemi 68, kurse me virus aktivi kemi 92. Të dy bashkëbiseduesit u bëjnë thirrje qytetarve për kujdes të shtuar. Edhe po të kemi 100 inspektorë që ju dini që ne nuk i kemi, është e vështirë sepse ne nuk mundemi që se cilin qytetar të përcjellim me inspektor, me policë apo me mjekë. Por vetë qytetarët janë ata që duhet të jenë mjek, policë të vetvetes, sepse vetëm duke ruajtur vetveten, e ruan edhe familjen, e ruan edhe bashkëqytetarin, edhe vetë qytetin, komunën dhe republikën. Kërkojmë nga ata që të respektojnë masat, të ruajnë shëndetin e tyre duke vendosur maskat, dorëzat dhe duke ruajtur distancën, sigurisht edhe higjienën, sepse duke mbrojtur shëndetin e vet, mbrojnë edhe shëndetin e të tjerëve. Këto janë do të thotë mundësitë, sepse qytetarët tani janë të vetëdijshëm për shkallën e rritjes së se të infekuarve, andaj edhe duhet jenë të vëmendshëm dhe të kujdesshëm që të përfillin këto masa. Gjatë ditës, Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik kërkoi nga qytetarët që të respektojnë masat e reja të vendosura nga qeveria dhe rekomandimet të këtij instituti, pasi që konsideron se rrezikshmëria për përhapjen e pandemisë COVID-19 ende është e lartë. Situata krijuar me COVID-19 shton nevojën e gjetjes së një zgjidhje për parandalimin e përhapjes së virusit.
Imunologja, doktoresha Lulieta Neziri Ahmetaj kërkon nështimin e numrit të testeve për identifikimin e të infektuarve dhe masave mbrojtse për qytetarët. Me zonjen Ahmetaj bisedoj kolegu Batir Cakolli. Doktoreshe, në 24 orë të fundit kishëm 214 të infektuar me COVID-19. Qka pëndodhë? A duhet ndryshuar strategjin e veprimit, duhet ndryshuar rekomandimet, apo qka duhet bërë me që qytetarët e Kosovës janë në halë? Neve supozojmë që numri të infektuarve në qytetet të ndryshme të Kosovës është shumë i madh, duke shumë i madh. Kjo për arsye sepse numri i testimeve është i vogël, duke u bërë për momentin e caktuar. Kështu që lajmin të cilën e morëm nga kryeministri për lirimin e mundësive që të bëhen testime edhe në laboratoriumet të tjera përveç Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, ka qenë shumë i mirë se ardhur për të gjithë profesionistët shëndetësorë. Kjo për dy arsye, në mënyrë që të detektohen të gjitha rastet spontane të cilat i frekuentojnë edhe ambulantat tona, nën dy të gjitha rastet tjera të cilat nuk kanë simptomatologji, dhe nën tre në mënyrë që këto raste ti raportohen Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Do të thotë që ta kemi një pasqyrë më të mirë reale për këtë fazë të tretë të menaxhimit të situatës. Doktoresh, në anën tjetër, Organizata Botërore e Shëndetësisë disa herë ka ndërruar qëndrimet, ka ndërruar rekomandimet, edhe shumë shtetet e Evropës, por edhe disa në Ballkan punojnë në bazë të rekomandimeve të ekspertëve tyre shëndetësorë në shtetet. Pikërisht, kjo është dashur që në fillim të jetë. Do të thotë, ky është një virus i ri. Është SARS-CoV-2-shi, një virus i ri i cili shkakton një distress sindrom të rëndë respiratore, si dhe dëmtime multiorganike në organizmin tonë. Virusi i tillë nuk ka qenë mirë studiuar, sepse është për herë të parë duke kontaktuar me organizmin e njeriut. Vetë Organizata Botërore e Shëndetësisë, duke mos pasur të dhëna paraprake për virusin, disa herë ka ndryshuar sugjerimet e tilla. Doktoresh, në anën tjetër, në herët e disa mjektan, infektolog, por edhe mikrobiolog, kanë thënë se gjastinës e verës, temperaturat e larta ndikojnë që zbehet virusi COVID-19, me gjithatë, nuk më ndodh ashtu. Është sa po ashtë përsohet, është thënë po ashtu se do të pikosh në për dy javë, do të ketë rënjët numrit. Qa po ndodh kjo? Gjithmonë fajsohen qytetarë, me gjithatë. Unë jam duke dëgjuar që disa individ, disa personalitete janë duke thënë që neve kemi kaluar në fazën e dytë. Ne nuk kemi kaluar në fazën e dytë. Do me thënë kjo është faza e pare epidemisë, por ka qenë periuda e karantinizimit të plotë, shumë shpejt u kaluar në fazën e dytë edhe më shpejt u kaluar në fazën e tretë. Do thëtë është dashur që të kaluar në mënyrë kështu lehtas këto shkallë, duke barë indikacionin nga jashtë. Virusi nuk e ka dobësuar virulencën, egzistojnë tri tipe të qarkullimit të SARS-CoV-2-shi, është tipi A, B dhe C, tek neve në Evropë edhe në Ballkanin Perëndimor është duke qarkulluar forma e tre, do me thënë tipi C, që është më i lehtë nga virusi i parë, nga forma A. Nëse unë e ruaj veten, e ruaj familjen time, do të kontaktin me virusin do të kemë më të largët. Kështu që i japë mundësi institucioneve shëndetësore që të mirën në mënyrë të mirë fillt me rastet e rënda të cilat janë të vendosura në spital. Për kundrazi, nëse nuk i marë parasysh këto regula, numri i të infektuarve brenda 24 orësh do të jetë aq i madh, ashtu që influenca e këtyre pacientve drejt objekteve shëndetësore do të jetë i madh, kështu që kapacitetet e institucioneve tona shëndetësore nuk do të përballojnë këtë fluks. Po ashtu, mjekët është thënë se duhet bëjnë testime. Ka filluar COVID-19 edhe se testimi serologjik. Serologjik, pa tjetër. Por me herët kemi raste kur një pjesë e mjekëve që ju thoni se janë vetë përgatitur dhe komplete kanë edhe veshjen për të mbrojtur kundër virusit, ata kanë dalur pozitiv. Po çka është kryesorja, kanë dalë edhe disa infermiere edhe infermiere mjek pozitiv, e disa prej tyre kanë bërë testin serologjik dhe ka dalë negativ. Çka po ndodh? A mund të besohet testeve apo ka diçka që është në rregull? Testet duhet të jenë të standardizuara. Nuk duhet të bëhet asnjë test pa ISO standarde. Duhet të jenë të aprovuara nga FDA-ja, të certifikuara me ISO standarde edhe të certifikuara
edhe në shtetet, do me thanë, të zhvilluara. Atërës është e mundër një pacientë, dy javë ditë kanë ndajtur në infektive, ka pasur COVID-19, kanë ndajtë në dhomë dy persona, dhe në fund me testin serologjik del që nuk ka qenë fare infektuar dhe ka qenë negative tërko. Ose ka qenë testi gabim, ose nuk është marrë strisha ashtu si që duhet. Do me thanë, dikun gabimi, ose është gabimi njerëzor, ose është gabimi laboratorik. Teste serologjike kanë qenë obligative që të bëhen në çdo qendër institucionale shëndetësore, që së pari të ambrojmë personelin shëndetësor, sepse ata do të na japin neve ndihmën. Nëse neve e rënojmë, do me thanë, këtë personelin shëndetësor, atëherë kush do të na japë ndihmën populatës. E dyta, çdo organizatë punuese e cila grumbullon, do me thanë, numër më të madh të punëtorve, nuk është dashur të rifiloj puna pa u bë testimi serologjik i të gjithë punëtorve. Testi rapid, çka do të thotë për qytetarët? Testi rapid është një test shumë i thjeshtë. Do me thanë, egzistojnë dy tipe të testeve serologjike. Është testi i cili duhet të bëhet me ELISA edhe metoda kromatografike që është ky rapid testi. Metoda serologjike me ELISA është shumë e sakt. Do me thanë, saktësia shkon gati deri në 100%, por është shumë e kushtueshme, kërkon aparaturë edhe është numri i limituar brenda 24 orëshit. Ti nuk mundesh, do me thanë, plaka ka numër të caktuar të vendeve ku duhet të vendosë serumi pacientit. Rapid testi është jashtëzakonisht i mirë, po theme, ISO standarde edhe me të standardizuara të certifikuara. Janë shumë të mirë se ardhura që për një periudhë të shkurtë të kohore ta marrim neve një informatë përgjithshme e pastaj të vazhdojmë me metoda tjera diagnostike për pacient ose për individ të caktuar. Doktoresh, ju faleminderit shumë për kohën. Faleminderit nga ju. Qeveria Kosovës nuk e konsideroi të nevojshme miratimin e një ligji të veçantë për pandeminë. Në mbledhjen e sotme, ekzekutivi nuk e përkrau nismën ligjore të kryeparlamentares Vjosa Osmani, pasi, siç u tha, baza ligjore aktuale është e mjaftueshme për të parandaluar pandeminë COVID-19. Zëvendës Kryeministri Driton Selmana i tha se gjykata kushtetuese parashe ligjin për sëmundjet ngjitëse, andaj si pas ti është i panevojshëm ligji për luftimin e pandemis COVID-19. E vlerëson të panevojshme miratimin e projekt ligjit për parandalimin dhe luftimin e pandemis COVID-19 në tërë teritorin e Republikës Kosovës, me arsyetimin se ligjit aplikushme në Kosovë e regulojnë në mënyrë të mjaftueshme fushën e luftimit dhe parandalimit të sëmundjeve ngjitëse në Kosovë. Konsiderojnë se Kushtetuta e Republikës Kosovës ka dispozitat veçanta që adresojnë çështje që institucionet e Kosovës kanë për obligim të ndërmarrin në rastet e caktuara të rrezikut të shëndetit publik. Pashtu, vlerëson se angazhimet për rregullim të ri ligjor për kufizimin e disa prej lirive dhe drejtave themelore të garantuara me Kushtetutë lejojnë hapësirë që institucionet ekzekutive të kufizojnë këto liri dhe të drejta duke mos qenë kufizime të tilla proporcionale dhe të nevojshme në një shoqëri të hapur dhe demokratike. Ndërsa zëvendës kryeministri Besnik Tahiri kishte vërejtje për vendimin për themelimin e Komisionit Ndërministror të Planifikimit Strategjik. Si pas ti, ky komision bie ndesh me ligjin për qeverin. Paka shumë na jemi në proces të bërjes e ligjit për qeveri. Edhe ajo që unë duat ju them është që në këtë proces planifikimi strategjik letë jetë në zyren e kryeministrit në departement. Po Komisioni Shtetënor për Planifikim Strategjik jemi ne, është qeveria Kosovës, janë ministrat. Në këtë kuptim mendoj që duhet ndoshta më pa se si mirë qas kësaj teme, është mirë që kur flasim për planifikim strategjik me pas parasysh programin tonë që tani më kemi vendos ta fusim si pik në ligjin për qeveri që është konsultim publik. Reagoi Kryeministri Abdullah Hoti, tha se Komisioni Ndërministror i Planifikimit Strategjik nuk e zëvendëson në asnjë mënyrë rolin e qeverisë. Qëllimi primar i këtij komisioni është më shumë nxjerrja e vizionit se ka duhet të shkojnë orientimet kryesore të qeverisë bazuar në programin qeverisës, një trup që është sugjeruar ka vite dhe që ka funksionu në qeveritë paraprake, po këj komision në asë një formë, në asë një mënyrë, nuk e zëvënson në rolin, asë të ministrive veç që kanë kompetenës, asë komisionëve ndërministrore që kanë komisionet të zonë Komiteti për Investime, ose Komiteti për Ndërmarrje Publike, ose Komitetet tjera që themelohen me legjë dhe asë rolin e qeverisë.
Por themelimi i Komisionit Ndërministror për Investime Strategjike nuk u miratua, me propozim të Kryeministrit Hoti u shty për një mbledhje tjetër. Ministri i Tregtis dhe Industris Vesel Krasniqi kishte qëndrim ndryshe. Ne kemi 27 investitor strategjik, të cilët që 3 vite vetëm 2 investitor kanë marrë emrin e investitori strategjik për shkak neglizhencave ndryshme, vakumeve institucionale, andaj nëse ne vazhdojmë të njëjtin ritëm të shtyjmë këto pika 3 ditës, sigurisht që kemi një përgjegjësi jashtëzakonisht madhe. Nuk shoh ndonjë arsye për me shtyjmë këtë pika 3 ditës. Qeveria e Kosovës pashtu ka hequr nga rendi ditës edhe themelimin e Komitetit Ndërministror për përzgjedhjen e projektit për kompleksin memorial Adem Jashari në Prekas. Qeveria pashtu në mbledhjen e saj mori vendim për uljen e normës së tatimit të akcizës në lëngje dhe vetura hibride. Me akuza e kundër akuza u përcolla dhe seanca e sot me Kuvendit të Kosovës lidhur me menaxhimin e pandemisë COVID-19. Deputetët e vetë vendosjes kritikuan ministrin Zemaj për keq menaxhimin e situatës në vend, duke po arritjen e numrit të infektuarve, derisa ministri Zemaj akuzoi lëvizjen vetë vendosjes se tubimi tyre më 12 qershor ka ndihmuar në rritjen e të infektuarve në kryeqytet. Nga ana tjetër, kryeministri Hoti tha se është i gatshëm kurdo që i kërkohet, të kërkoj shpalljen e gjendjes e jashtëzakonshme. Në deklarimet jashtë trendit të ditës, deputeti lëvizjes vetëvendosje Libur Naliu tha se vendi po shkon drejt gjendjes së pasigurisë për shkak të rritjes së numrit të infektuarve me COVID-19. Tha se djela e kaluar ishte shqetësuese për Kosovën. Sipas tij, pacientët që ishin të shtrirë për të kërkuar shërbimin shëndetësor gjetën vdekjen pikërisht në dorën e sistemit shëndetësor. Po flitet për rënje të sistemit të oksigjenimit qendror. Pra, për diçka teknike që brenda minutash apo 10 minutash hodhi poshtë të gjithë mundin dhe për kujdesin e personelit mjekësor dhe solli vdekjen tek pacientët. Por Ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj tha se në bazë të informatave që ka, Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik nuk është deklaruar për ndonjë vërejtje për furnizimin me oksigjen të dielën e kaluar. Mjekimi intenziv në klinikën infektive furnizohet me oksigjen nga qendra furnizimit kryesor, sistem qendror, ku nga njëjti sistem furnizohen edhe disa klinika tjera. Sallat operative të kirurgjisë, infektives, emergjences, dializes, internës, intenzives e tjerë. Në të cilat në bazë të informatave që disponon, Inspektorati Shëndetësor nuk ka të deklaruar vërejtje rreth furnizimit në cilësi apo ndaljes e oksigjenit. Edhe deputeti tjetër i vetë vendosjes Arbëregja i kërkoj të di se pse nuk po kërkohet shpallja gjendjes së jashtëzakonshme. Sa ishte qeveria Kurti, kur kishim 10 raste, presidenti vendit Hashim Thaçi, së bashku me zëvendës kryeministrin e Kurtit, zotri Hutin, kërkonin të shpallej, domethënë, situatë e jashtëzakonshme. Pse sot nuk e shpallën një situatë e jashtëzakonshme? Por ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj e akuzoi lëvizjen vetëvendosje për rritjen e numrit të infektuarve me COVID-19 në kryeqytet. Total, pas datës 10 qershor, i kemi 1.075 raste në Prishtinë. Të shëruar janë 284, 10 të vdekur, 826 janë aktiv deri me ditën e sotme. Kjo është përgjegjësi e juaj, e pa përgjegjësisë, cilët i keni nxjerrë ata njerëz, nuk i keni mbrojtë, nuk e keni respektuar distancën, nuk i keni respektuar masat mbrojtëse. Andaj kjo është përgjegjësi politike, morale, etike, profesionale gjitha. Pas fjalës së ministrit reaguan dy deputetët e tjerë të vetëvendosjes Fitim Uka dhe Hajrulla Çeku. Çështjet të cilat kërkojnë adresim të menjëhershëm, çështjet të cilat meritojnë vëmendjen e opinionit publik, kanë të bëjnë me daljen nga kontrolli i situatës me COVID-19. Dhe për këtë përgjegjësit vetë dihen. Nëse doni më kthinë 12 qershor edhe një herë, nuk e kemi shkel asnjë ligj me atë tubim. Nuk e kemi cenu demokracinë me atë tubim. Nuk e kemi organizu pa leje, me lejen e juaj e kemi organizu, pse senalit pra. Reagoi sërish ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj. Unë ju kisha lutur që lënë pandeminë jashtë politike, atë sa keni mundësi. Ne po tentojmë, po angazhohemi, po punojmë që me këto masa çfarë janë, me këtë lirim, ta rikthejmë normalitetin
mos ta ndalim zhvillimin ekonomik, mos ta ndalim normalizimin e jetës, ndërsi, mirëqenjen, shëndetin, gjitha këto. Ndërsa, Kryeministri Abdullah Hoti tha se nëse i kërkohet nga Ministria Shëndetësisë të shpallë gjendjen e jashtëzakonshme, nuk do të hezitoj që ta kërkoj atë. Nuk do të hezitoj të vi para juve për të kërku shpallin e gjendjes jashtëzakonshme, nëse këtë e kërkojnë Ministria Shëndetësisë edhe Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik. S'ka me pas asnjë hezitim në këtë drejtim. Reagoi krye parlamentarja Vjosa Osmani. Në këtë kuvend nuk mund të vi propozim ose akt i qeveris për gjendjet jashtëzakonshme, por vetëm i presidentit. Pra ashtë mirë që ti jeni të qartë lidhur me kompetencat që i keni. Lidhur me pandemin COVID-19 dhe menaxhimin e situatës së krijuar në vend, kuvendi pritet të diskutoj gjatë ditës së nesërme. Deputetët e Kuvendit të Republikës së Kosovës nuk e votuan projekt rezolutën e lëvizjes vetëvendosje për dialogun Kosovë-Serbi. Me 31 vota për, 60 kundër dhe një abstenim, nuk kaloi rezoluta, cilën e prezantoi shefi grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, Recep Selimi. A ka abstenime? Në seancën e sotme të Kuvendit të Kosovës, Partia Demokratike e Kosovës ka tërhequr nga votimi projekt rezolutën për dialogun me Serbinë, të cilën e kishin prezentuar në seancën e kaluar për raportimin e Kryeministrit Abdullah Hoti në kuvend për këtë proces. Si pas PDK-s, pas propozim akt akuzës ndaj presidentit Hashim Thaçi dhe kryetarit të PDK-s Kadri Veseli, tashmë ka ndryshuar konteksti politik në Kosovë. Kjo ishte para se të ndodhte deklarimi i prokurorisë speciale në lidhje me pretendimet për akt akuzë nga i presidentit Thaçi, kryetarit Veseli, dy nga themeluesit dhe udhëhecit të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Dhe normalisht që një çështje e tillë e rëndësishme siç është dialogu kërkon edhe një trajtim në kuadër të kontekstit aktual politik. Një projekt rezolut me 4 pika për dialogun me Serbinë e prezantoi lëvizja vetëvendosje. Kërkoi hapjen e rrugës për një proces zgjedhor, nga i cili sipas kësaj partie do të dilte një qeveri legjitime për përfaqësimin e vendit në dialog me Serbinë. Në një, Kuvendi i Republikës së Kosovës rritheksën se karakteri unitar i Republikës së Kosovës është i pafrekshëm dhe i pacenueshëm. Në dy, Kuvendi i Republikës së Kosovës kërkon nga institucionet përgjegjëse që në temën e dialogut në mes të Republikës së Kosovës dhe Serbisë, në asnjë rrethon, në asnjë nivel dhe në asnjë format nuk mund të jenë çështje që lidhen me suverenitetin e vendit dhe integritetin territorial apo që synojnë krimin e ndonjë pushteti të tretë administrativ. 3. Kuvendi i Republikës së Kosovës, para çfarë do takimin në kuadrat e dialogut me Serbinë, duhet të miratoj platformën për dialog. Nga ana tjetër, Kryeministri Hoti kërkoi që të mos vihet në votim projekt rezoluta për dialogun me Serbinë dhe të hartohet një projekt rezolut që do të ketë harmonizimin e të gjitha qëndrimeve të partive politike. Unë kam prezantuar para juve platformën e qeverisë për proces të dialogut, duke i përfshirë edhe parimet, edhe vijat e kuqe, edhe gjitha çështjet e nevojshme. Reaguan kryeparlamentarja Vjosa Osmani dhe shefi grupit parlamentar të vetëvendosjes Recep Selimi. Në kuvend nuk ka ardhur asnjë platformë për dialogun, në kuvend ka pas debat. Pra nuk ka ardhur deri në këto momente asnjë platformë, kurse proceduralisht krijimi i komisioneve të reja ad hoc mund të bëhet vetëm me propozim të deputetëve të kuvendit Kosovës. Proceduralisht qofse deputetët kanë bullnet të tillë, natyrisht e mirëpresim. Zoti Hoti ju referua një platforme për të cilën ne nuk e kemi të shkruar dhe nuk e kemi këtu, asë se kemi pasur atë ditë, pavarësisht deklarime verbale që ju mund t'i keni, por një platformë nuk ekziston që ne mund pastaj të mbështetemi te kjo platformë. Debati vazhdoi edhe mes deputetëve të LDK-s dhe vetëvendosjes. Zoti Selimi dhe grupi parlamentar i lëvizjes vetëvendosje do të kishin bërë mirë që rezolutën fjalë ta kishin harmonizuar paraprakisht me grupin parlamentar
Lidhjes Demokratike të Kosovës, më njërë që ajo edhe të shkonte përpara. Si e tillë, ajo nuk nje legitimitetin e qeverisë së Republikës Kosovës, dhe si e tillë është e papranueshme për grupin parlamentar Lidhjes Demokratike të Kosovës. Unë kam menduar që zoti Bislimi është pak me i holl në mendimet e tij për vlerësimet e subjektit tjera politike, po si të shoftë dëshmoj të kundërta. Unë ju ofroj një zgjidhje tjetër më direkte. Të shkojmë direkt në pikën 4 dhe t'i hapim rrugën zgjedhjeve të Lidhjes Demokratike për një qeveri. Nëse ju keni probleme tri pikat e para. E çmoj shumë vlerësimin e deputetit nga Lëvizja Vetëvendosje për mendje hollësinë time, nuk e pas na di që kjo është ekspert i mendje hollësisë, sidoqoftë ja përsëris edhe njëherë që obligim kushtetuesi secili deputet në këtë sall është të jetë i përgjegjshëm karshi qytetarëve të Kosovës. Para takimit të kryeministrit Abdullah Hoti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, shefi grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje Recep Selimi i shtroi një mori pyetjesh kryeministrit Hoti. Ku po shkon palen e kuvendit dhe pa platformë, pa ekip dhe pa plan? A vërtet edhe ti po mendon e po vepron sikur ai që ta shtroi rrugën? Sidomos kur tani jesh këshilltari i presidentit Trump, John Bolton, e sqaroi se atje ka një projekt të ndarjes dhe të shkëmbimit të territoreve në mes Thaçit dhe Vučićit. Kryeministri Hoti ndërkaq nuk reagoi ndaj këtij diskutimi të deputetit Selimi. Edhe në seancën e sotme të Kuvendit të Kosovës nuk kanë kaluar 5 projekt ligjet për marrëveshjet ndërkombëtare të pranishëm në këtë seancë ishin vetëm 75 deputet, ndërsa për kalimin e këtyre marrëveshjeve duan 2/3 e deputetëve të Kuvendit. Ministria e Financave, Hikmete Bajrami, ka kërkuar nga deputetet që sa më shpejt të kaloj amandamenti rregullore së Kuvendit që të mundësohet deputetëve të votojnë edhe nga shtëpitë e tyre. Sipas saj, këto ligje janë të rëndësishme për jetën e qytetarëve, të cilët janë duke pritur që të marrin paratë nga pakoja fiskale. Mos miratimi marrëveshjeve ndërkombëtare nxiti reagimin e shefes së zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Natalia Apostolova, thellësisht e zhgënjur nga deputetët që nuk arritën të ratifikojnë edhe një herë tjetër marrëveshjet ndërkombëtare sot. Mos marrëveshjet politike të përfaqësuesve të popullit të Kosovës po i pamundësojnë qytetarëve të përfitojnë nga përkraja ndërkombëtare e fondeve të BE-s, ka shkruar shefja e zyrës së BE-s në Kosovë. Projekt rezoluta për shkarkimin e zëvendës kryeministrit Goran Rakić, e iniciuar nga kryeparlamentarja Vjosa Osmani, nuk mori votat e nevojshme që të hyjnë në rend të ditës në seancën e sotme. Partitë në pushtet në krye me LDK-n nuk morën pjesë në votim. Më parë, iniciuesja e kësaj rezolute, kryeparlamentarja Osmani, duke arsyetuar atë, tha se qeveria duhet të shkarkojë të gjithë anëtarët që bën pjesë kërcënuese ndaj shtetit të Kosovës. Osmani tha se propozim rezoluta ka të bëj me një deklarat të zëvëndës kryeministrit të Kosovës, Goran Rakić, se i përkra për pjekjet politike dhe diplomatike të presidentit Vučić për ta kthyer Kosovën dhe Metohin. Ministri Drejtësisë Selim Selimi dhe Ministri e Punëve të Jashtme dhe Diasporës Meliza Aradina i qëndruan për vizitë zyrtare në Luginën e Preshevës. Nga atje, Ministri Aradina i kërkoj që Serbia të kërkoj falje për krimet e kryera në Kosovë. Ministrat të Selimi Aradina i vizituan edhe disa biznese në komunën e Preshevës. Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës Meliza Haradinaj dhe Ministri i Drejtësisë Selim Selimi janë dy antarët e parë të kabinetit Hoti që vizituan Luginën e Preshevës. Kryetari i Preshevës, Shqipërim Arifi, pati një kërkesë të qartë për dy ministrat e Kosovës që Lugina e Preshevës të jetë pjesë e dialogut Kosovë-Serbi. Kërkuam sot prapë që Lugina e Preshevës të përfshihet në dialog dhe të jetë prezent në trojes ku ndërmirën negociatët për një marrëveshje përfundimtare dhe besojmë dhe shpresojmë që e kemi artikuluar në atë formë që të jemi të pranueshëm dhe të ketë një empati të duhur për arsye se një marrëveshje e cila nuk e përfshin Luginën e Preshevës nuk ka mundësi me qenë edhe pastaj sustain apo të themi kështu.
Ministrja e punëve të jashtme dhe diasporës Meliza Haradina i bëri thirrje Serbisë që të kërkoj falje për krimet e kryera gjatë luftës në Kosovë. Një herësh kërkoj lirimin e shtetasit të Kosovës Nezir Mehmetaj. Me që jemi edhe në fazën finale të rifilimit të dialogut, unë do të kisha edhe një lutje për Serbinë që të bëjë një hap të parë të mirë, do të thotë në krimin e mirëbesimit dhe konfidencës për fillimin e dialogut dhe të kërkoj falje për gjitha krimet që i ka bërë në Kosovë, po ashtu edhe të liroj qytetarin tonë Nezir Mehmetaj, cili mbahet padrejtisht që 6 muaj. Në anën tjetër, Ministri i Drejtësisë Selim Selimi tha se Serbia po përdor një metodë të moderuar të spastrimit etnik të shqiptarve nga Lugina e Preshevës me fshirjen e tyre nga listat. Një kampanjë të mirë të orkestrume të Republikës së Serbisë për me i fshi qytetarët e këti vendit, kësaj toke, një nga një, në mënyrë të organizuar. Edhe indikatori kryesori cili tregon atë tendencë të tyre të një spastrimi etnik është që kjo bëhet vetëm në Preshevë, Bujanovac dhe Medveç e nuk bëhet në qytete tjera. Gjatë vizitës në Luginën e Preshevës, ministrat Selim Selimi e Meliza Haradinaj takuan edhe përfaqësues të bizneseve të cilëve ju ofruan mbështetjen e shtetit të Kosovës. Organizata veteranëve të luftës së UÇK-s mbajti protestë gjithë popullore me moton në mbrojtje të luftës qlirimtare. Kjo në shenjë proteste ndaj propozim aktakuzës së gjykatës speciale ndaj shkrerve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli. Ndryshe presidenti Thaçi ka njoftuar se të hënën do të thoj për në Hagë për të intervistuar. Organizata veteranëve të luftës dhe ish të burgosurit politik të Kosovës, aktakuzën e dorëzuar nga Prokuroria Speciale në Hagë ndaj presidentit Hashim Thaçi dhe ndaj kryetarit të PDK-s Kadri Veseli, i shohin të papranueshme, të njanshme dhe të ndikuara politikisht. Popull heroik i Kosovës, që nuk u përkullin kur para asnjë vështërsie, fetimtar i të gjitha betejave, 5 mars të këtij tubimi dinitos, ju që keni ardhur këtu, duke rizikuar edhe jetën tuaj për të kundërshtuar një padrejtësi të madhe që po i bëhet ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Jemi mbledhur anë kënd Kosovës në kushte e rrethona të jashtëzakonshme për të protestuar e për të kundërshtuar akuzat e padrejta të një anshme e të ndikuara politikisht nga një pjesë e bashkësisë ndërkombëtare që po i bëhen ushtrisë qlirimtare të Kosovës tash e 20 vite me radhë të orkestruar edhe nga Serbia dhe alatet e sajna. Kryetari Organizatës së Veteranëve të Luftës Hysni Gucati tha se propozim aktakuza ndaj Thaçit dhe Veselit është sulm i drejtë për drejt mbi shtetin e Kosovës dhe lirinë e saj. Veprimi i prokurorit është i pa matur dhe i pa drejt, i cili për të ushtruar presion publik ka lëshuar deklarata para së gjykata të nënkonfirmoj ose rëzoj akuzën e ngritur prandaj. Kjo gjykatë si e tillë është e papranueshme. E papranueshme dhe e njanshme. Dhe dyshimt, propozim akuza është sulm direkt mbi Kosovën, mbi lirinë e saj të cilën e solli lufta e drejtë e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, e mbështetur edhe nga alatet ndërkombëtare. Gjykatat e tilla që janë ngritur një anshëm vetëm kundër ushtrisë qlirimtare të Kosovës, të cilat e mohojnë gjenocidin dhe krimin e pafund të Serbisë agresore që i bëri në Kosovë, janë të papranueshëm për Kosovën dhe duhet zhbërë krimi, vrasja, masakra, djegja, plaçkitja, dhunimi, dëbimi masiv, kindapimet, kanë vetëm një emër dhe një arkitekt i cilë është Serbia. Jemi të vetëdijshëm se do të triumfojmë në të gjitha këto gjyqe të padrejta dhe selektive, ashtu si që dolën fitimtar në Hagë në të gjitha proceset. Ndërsa Meriman Braha nga shoqata ish të burgosurve politik, kërkoj që bashkësia ndërkombëtare të ndjejë kriminalet të luftës në Kosovë që janë opozita shtetërore të larta në Serbi. Jemi mbledhur këtu sot për të ngritur zërin e protestës kundër veprimit selektiv të një anshëm e tendencios të gjykatës speciale formalo juridikisht e quajtur e Kosovës e në fakt pjell e Serbisë dhe sponsorve të saj të fuqishëm që tentojnë të barazojnë gjelatin me viktimën. Ky është një shërbim i pa precedent që i bëhet një shteti që do duhet të ishte i dënuar për gjenocid
në Krasi, në Bosnjë dhe në Kosovë. I drejtohemi bashkësisë ndërkombëtare me kërkesën që të ndjekë seriozisht me mekanizmin e drejtësisë që ka kriminalët e luftës në Kosovë, të atyre që ishin dhe që akoma janë në pozita të larta shtetërore në Serbi. Presidenti Hashim tha që ka njoftuar se të hënën do të udhtoj drejt Hagës, si i ftuar nga Prokuroria Speciale për të intervistuar. Dy javë pas zyra e prokurorit special, njoftoi se ndaj tij kanë ngritur akt akuzë që nuk është konfirmuar nga gjykatësi i procedurës paraprake. 4 ditë para se të intervistohet presidenti Kosovës Hashim tha që nga Prokuroria Speciale në Hagë, deputetet e Kuvendit të Kosovës në seancën e sotme plenare kanë votuar rezolutën për unitet politik dhe qytetar në mbrojtje të vlerave të luftës së UÇK-s. Kjo rezolutë u përkra nga gjitha partitë politike përveç grupit parlamentar të vetëvendosjes. Deputetet e kësaj të fundit insistonin që kjo rezolutë të harmonizohet dhe bashkërendohet edhe me grupin parlamentar të tyre. Por iniciuesja deputetja AKR-s Mirlinda Sopi Krasniqi insistoi që kjo rezolutë të votohet sot. Shefi i grupit parlamentar televizijës vetëvendosje Recep Selimi, duke kërkuar harmonizim të tekstit të rezolutës, tha se deputetët që e kishin votuar gjykatën speciale tash po përdorin standardet dyfishta. Ish-ministre e drejtësisë në kryetarja lëvizjes vetëvendosje Albulen Agjiu në një konferencë për media foli në lidhje me dorëheqjen kolektive të antarëve të grupit të ekspertëve të procesit të votingut dhe menaxhimin e pandemisë COVID-19 nga ana e qeverisë Hoti. Një ditë pas dorëheqjes së disa antarëve të grupit të ekspertëve të procesit të votingut, lëvizja vetëvendosje kritikoi qeverinë lidhur me këtë proces. Dorëheqja e djeshme e antarëve të grupit të ekspertëve, pa dyshim që nuk ishte lajm i mirë, sepse të njëjtit për 4 muaj rresht kanë punuar me zell dhe pa asnjë kompensim financiar. Prandaj, është e dhimbshme shkelja e një pune të mirë që kishte nisur. Por dorëheqjen e tyre unë e kam parë të detyrueshme, sepse në vend që ministri aktual të takohej dhe të tregonte për kushtim për këtë proces, dhe të linte antarët e grupit të përfundonin punën pa asnjë ndikim, në mënyrë që në përfundim të mandatit pra nesër, në vjetë korek, grupi ekspertve të adërgonte raportin me skenar, i njëti vendosi që grupi të ekspertve tu ashtoj edhe afër 20 antarët të tjerë, dhe ku shumica prej tyre ishin përfaqësues të institucioneve të drejtësisë. Qeveria e paligjshme po vazhdon me planin për ruajtjen e status quo-s në sistemin e drejtësisë dhe ruajtjen e klientelave brenda këtij sistemi, që qëllim kryesor kanë mbrojtjen e politikanëve të korruptuar dhe atyre që kanë kapur shtetin. Me 28 shkurt të këtij viti, qeveria Kurti mori vendim për themelimin e grupit të ekspertëve për vetingun. Ish-ministri i drejtësisë Hagjiu tha se nuk e nisi e vetë me vetingun, por me një grup ekspertësh. Vendimi kishte për zgjedhur një grup ekspertësh me prapavi akademike e të shoqërisë civile që ta inicionin këtë proces. Antarët e grupit të ekspertve ishin figura të njohura e të pakontestuara në asnjë drejtim. Si ministre e drejtësisë, nuk e nisa e vetë me procesin e vetingut. Për t'i dhënë panshmëri politike e profesionalizëm, atja besova një grupi personash që kishin një CV të begat, angazhimi serioz e avokimi kundër korupcionit e krimit në jetën publike. Pavarësisht rrethanave politike, pra ato me rëzimin e qeverisë dhe pandemin, kjo e fundit pa dyshim që e ka vështirësuar, por grupi ekspertve kanë vazhduar mandatin në përputhje me vendimin e qeverisë, sepse ata nuk ishin persona partijak. Procesi vetingut nga lëvizja vetëvendosje konsiderohet i domosdoshëm për pastrimin e tërë sistemit të drejtësisë. Në Macedoninë e Veriut në 24 orë të fundit vdiqën edhe 3 të infektuar me koronavirus, 2 viktima janë nga Shkupi, kurse viktima tjetër është nga Gostivari. Ministria Shëndetësisë e këtij shteti bëri të ditur edhe për 168 raste të reja me COVID-19. Në Maqedoninë e Veriut, që nga fillimi i pandemisë janë regjistruar 7572 persona me COVID-19, prej cilëve humbën jetën 362. Aktualisht janë 3586 raste aktive me koronavirus.
Në Macedoninë e Veriut po zhvillohet fushata zgjedhore në televizionin 21 në Shkup, në kuadër të emisionit debate zgjedhore, liderët e partive politike po prezantojnë programet zgjedhore. Kësa herë veçojmë pjesë nga intervista me kryetarin e lëvizjes Besa, Bilal Kasami. Janë në një koalicion të përbashkët para zgjedhor, por vota se cili kërkon për vete. Kryetari Lëvizjes Besa, Bilal Kasami, tha se gjatë fushatës së tyre nuk kërkojnë votat e shqiptarët për partnerin e tyre të koalicionit LSDM, por vetëm për Lëvizjen Besa. Nuk e di dhe nuk është për mua aq më rëndësishme se si e pranojnë shqiptarët LSDM. Për mua është rëndësishme, për mua është rëndësishme se si shqiptarët pranojnë Lëvizjen Besa në teren. Ne në këto zgjedhje nuk kërkojmë votë për LSDM. Ne në këto zgjedhje kërkojmë votë për Lëvizjen Besa dhe për koalicionin Mundemi, pjesët të cilit është Lëvizja Besa. Kasami tha se bëdi dogji idejnë për kryeministër shqiptar për të shpëtuar veten, sepse e dinte se do të merte përsëri më pak mandate deputetesh, dhe se Zaev nuk ka thënë se nuk pranon kryeministër shqiptar, por nuk pranon asnjë kushtëzim nga bëdi. Kur thot Zoran Zaev që nuk do të pranoj shantazhimin e bëdis, kjo është dhe një... Dhe se, mos harroni, dhe se nuk... do t'i jap deputetët po, e mi vëmëros, po, të jo se, po jo thone vazhdimin. Ju lutem, jo se nuk pranon kandidatin shqiptar vetëm për kryeministër. Vetëm e qenë kryeministër shqiptar. Jo, nuk është ashtu. E qysh ju? Nuk është ashtu. E pra, qka kushti bëdis? Kushti bëdis është kushti bëdis është që kryeministër shqiptar. Që Naser Ziberit lutem. Me qenë kryeministër. Fatmir. Po shqiptar është, s'më një thoni kur gjithë tjetër. Amelion, një minut, lëshohet telefoni, një minut të sjaroj... Për nërbe lëshoj për mjë matë kohë, no? Besëni, shumë mirë bedeni. Të sjaroj kryeministrin shqiptar. Kasami u shprej i bindur në fitore në zgjedhjet e 15 korrikut, a gjithashtu folje dhe sa deputet prej që të marrë në këto zgjedhje. Folje dhe për përplasjet mes alternativës dhe Lëvizjes Besa, planet dhe projektet kapitalit e koalicionit Mundemi. Janë zhvilluar ndeshjet e xhiros së 29 të IPKO Superligës Kosovës në futboll, cilat kanë dhënë këto rezultate: Gjilani Prishtina 2-1, Ballkani Llapi 5-1, Drenica Ferizaj 3-0, Drita Feronikeli 2-1, Trepça 89 Vushtria 1-1 dhe Flamurtari Dugaxhini 4-3. Këtë përfundoi magazinin informative 21 Live News. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim.